do t'jetë çelur deri në 28 janar. Ekspozita artistit Arben Golemi, Pemët dhe Qyteti në Galerinë e Artit Golemi. Mbahet sot në orën 11 në Akademinë e Shkencave, mbledhja e parë e redaksisë qendrore të projektit shkencor Enciklopedia Shqiptare. E frymzuar nga arti I fotografisë Robert Frank, ekspozita Amerikanët e artistit Fate Velaj pret vizitorët në kod në Kryeministri deri në 31 janar. Me punimet të realizuara gjatë dekadës së fundit, ku shtron pyetje ekzistenciale, përfshirë edhe aspekte personale, artistja Blerina Muça mban deri në 30 janar në Galerinë Zeta ekspozitën Diçka nuk shkon. Me 45 riprodhime të tablove të përzgjedhura, prej vizitorët në Muzeun Historik, ekspozita Shqipëria e Shqiptarët në tablo të autorëve evropian të shekullit të 19. Vijon të jetë e hapur deri në 20 janar në hapësirën Harabel, ekspozita fotografike rënjët italiane, me imazhe nga alpinizmi e ndryshimet klimatike në botë, kulturën malore vendase e fotografon Fation Plaku. Memrat të spikatur të artit pamore e larmishmëri zhanresh, ekspozita kombëtare Salloni Vjeshtës e Kuqja, me kurator Olsen Gripshin e Naim Spahiun, pret vizitorët në Galerinë e Artit Shkodër, deri në 22 janar. Vion të qëndroje hapur në Galerinë e Artit Eduard Lirë në Berat, ekspozita Lirë me 15 artistë të qytetit e disa prej veprave të tyre më të fundit.